Studimi i ri zbulon efektin e jashtëzakonshëm të arave. Në një studim të ri, hulumtuesit kanë gjetur që ngrënia e arave për më shumë se 10 gram çdo ditë lidhet me përmirësimin e funksioneve njohëse tek njerëzit prej moshës 55 vjeç e lartë. Gjetjet e studimit treguan se një dietë e shëndetshme luan një rol të rëndësishëm në mbrojtjen e funksioneve të trurit dhe ndalon çmendurin tek njerëzit më të vjetër. Hulumtimi është kryer nga Universiteti Australisë së Jugut dhe Universiteti Katarit. Edhe studime të mëhershme kanë treguar se ngrënia e arave mund të ketë shumë përfitime shëndetësore. Për shembull, një studim tregoi se ngrënia e arave zvoglon rrezikun nga sëmundjet e zemrës për njerëzit me diabet. Kjo pasi që arat janë përplot me acide të pangopur aty ndyrës, fibra, vitamin E, si dhe shumë minerale, duke përfshirë kalciumin, potasin dhe magnezin. Hulumtimi ekzaminoi konsumimin e arave tek 16217 burra dhe gra, para dhe pasi ato ishin diagnostikuar me tipin 2 të diabetit. Në një tjetër studim u gjet se arrat e zeza mund të ndalojnë mbipeshën dhe sëmundjet e zemrës. Kjo pasi që ato përmbajnë një përbërës molekular të quajtur fitesterol. Ky përbërës ndihmon në ndalimin e mbipeshës, diabetit dhe sëmundjeve të zemrës, duke e ulur në të njëjtën kohë kolesterolin dhe inflamacionin në trup. Hulumtuesit sugjerojnë se ngrënia e arave tek më të moshuarit përmirëson funksionin e trurit. Prandaj është e rëndësishme t'i shtoni arat në dietën tuaj ditore.